Namazi Kur të ngrijesh për namaz, thuaj Allahu Ekber. Pastaj lëzo për që ke nga Kurani. Pastaj bjerë në ruku, deri sa të qëtësohesh. Pastaj ngriju, deri sa të drejtohesh në kambë. Pastaj bjerë në seqde, deri sa të qëtësohesh mirë. E pastaj ngriju, deri sa të jeshi qetë, ullur. E pastaj prapë bjerë në seqde, deri sa të qëtësohesh kështu vepro gjatë gjithë namazit të ndë. Njëri u më i ke që vjedh është aji i cili e vjedh namazin. Të pranishmit than, o i dërguar i Allahut, po si e vjedh atë? Aji tha, nuk e plotëson rukun e asë seqden. Kur të dëgjoni thirjen e zanin, Edhe ju u thoni ashtu si thot muezini. Plotsojeni reshtin e parë e pastaj atë që vijon. Nëse duhet ket zbrazti, le të ajo në rreshtat e fundit. Namazi dhe agjerimi më i dashur të Allahu është namazi dhe agjerimi i Daudit, a.s. A i flinte gjysëm nate, Një të tretën e natës e kalonte në namaz, Pastaj prap flinte një të gjashtën e natës, A i një ditë agjeronte e një ditë hante. Fol fjallë të mira, Pra hape selamin për shëndetjen, Mbaj lidhjet familjare, Ngrihu natën për namaz, Kur të tjerët janë duke fjetur, e pastaj do të hysh në gjenet i shpëtuar. Robi është ma afer Allahut kur është në seqde, andaj bëni në të në seqde sa më shumë dua. Për të parën gjë që do të logaritet robi në ditën e kiametit, do të jetë namazi, ndërsa e para gjë që do të gjukohet mes njerëzve, është gjaku. Për të parën gjë që do të pyet e të robi do të jetë namazi. Nëse a i është në regull, të gjitha punë të ti të tjera do të je në regull, e nëse nuk është në regull, atëherë të gjitha punë të ti nuk do të je në regull. Bani namazë edhe në shtëpi tuaja, e mos i shëndroni ato në vare. Namazi vullnetar që kryen njeriu në shtëpin e ti, është më i vlefshëm se a i që kryen ndër njerëz. Si kur që rritet vlera e namazit, me gjemat ndaj namazit i cili falet vetëm. Mos shkonin në namaz duke vrapuar, por shkonit qetë. Ate që do të arini të falni, faleni, ndërsa ajo që do t'ju kaloi, plotsojeni. Nëse ka hyrë koha e namazit ndërsa ushqimi është i shtruar, atëherë filloni së pari me ushqimin. Nëse ndonjëri prej jush u prin njerëzve në namaz, leta lehtësoj namazin, sepse në mesin e tyre ka të dobët, të sëmur, pleqë dhe fëmijë. Kurse kur ndonjëri prej jush të falet vetë, atëherë leta zgja sa të doj. E bumë e sudi, ka thënë, erdi një njeri të pëj kamberi, pa që Allah të qoftë me të dhe tha. Unë e vërnoj faljen e namazit sabahut, përshka këtë filanit që e zgja te për namazin. Pasta e bumë e sudi, thotë, unë as njëherë më parë, Nuk e kisha par Peygamberin paqja Allahu qof me të më të zemëruar se atë ditë gjatë dhënjes së këshillave. Tha: O ju njerëz, vërtet disa prej jush i largojnë të tjerët. Prandaj ai i cili u prin të tjerëve, leta shkurtoi namazin, sepse pas është plaku, fëmia, si dhe ai që ka ndonjë nevojë. kur ndo prej jush bie në seqde, le të drejtohet mirë, e ase si le mos i shtri duart e ti si shtri e qeni. Nëse ndo prej jush është falur në shtpin e ti, e pas taj hy në gjami dhe i gjen njerëzit duke u fal, le të falet me ta, sepse ky namaz për të do tjetë në file. Në qovë se në ditën e gjuma, duke ligjëruar imami, duke mbajtur hutben, i thua shokut tëndë, heshtë ta dishë se i kësh lyrë shpërblimet e gjumas. Marja e abdesit si pas dispozitave, normave të regulores, është gjysma i manit. Falenderimi i Allahut e plotëson besimtarin. Peshen e veprave lavdia dhe falenderimi Allahut, e mbush krejt hapsirën mes tijeve dhe tokës. Namazi është drit, sadakaja është dëshmi e besimit, durimi është shkëllqim, kurse kurani është argument për ty ose kundër teje. Kur dikush për e jush ngrihet për të falë, leta di se i shprej lutje zotit të ti, andaj le të ketë kujdes gjdo njeri se si i lutet ati. Gjdo njeri i cili u prind të tjerve në namaz, ndërsa ta nuk janë të knaqër me të për prijes, le të di se namaz i ti nuk i ka kaluar as veshët e ti, nuk është ngritur lartë të kalahu. kush është i mami njerëzve, ata e u rejnë, në mazi i ti, nuk i kalon as kurizit të ti, nuk është i pranuar. Më janë dhenë pes gjera me të cilët nuk i janë dhenë as njerit para meje. Jam dihmuar me frikën sa një muaj u thimi, e gjithë toka më është bërë me zgjit dhe pastër. Kudo që e zëndo njerin nga umeti im në mazi, let falet, ma është lejuar preja e luftës që nuk ju lejua as njërit para meje, më është dhenë shefati dhe pejgamberet e më parshëm ishin të dërguar vetëm për popujt e tyre, ndërsa unë jam i dërguar për të gjithë njerëzit. Vërtet mi disë njeriut dhe shirkut dhe kufrit që ndronë lënja e namazit, tre personave nuk u pranohet namazi. Sklavit i cili ka ikur nga zotria e ti deri sa të kthehet, gruas që bjet flej e buri saj është i hidhruar në të dhe i mamit të njerëzve të cilët e urejnë. Namazi më është bërë kënaqësi e syrit tim. Namazi i gjumas është obligim për atë i cili e dëgjon e zanin. Allahu i bëri obligim pes kohët e namazit. A i cili me përpikmëri me rabdes, i falaton kohën e caktuar, e plotëson në dhe për ulljen, do të ketë zotimin e Allahut se a i do të falë. E kush nuk e bën këtë, nuk do të ketë zotimin e Allahut nëse do e falë e nëse do e dënojë. Ka gjërues i cili nga gjërimi i ti përfiton vetë muri dhe etje, dhe ka që rri në këmbë duke u falur, ndërsa nga qëndrimi i ti në këmbë nuk përfiton as tjetër përveç lodhjes. Gjabiri të regonë se një njeri e pyeti të dërguarin e Allahut pa që Allah u qoftë me të dhe tha, si kur t'i falë të gjitha namazet e obliguara, a gjëruar muaj në Ramazanit, lejuar të lejuarën, ta kisha konsideruar të lejuarën të lejuar, e ta kisha ndaluar të ndaluarën, mirë po të mos shtoje as gjë në për këto, a do të kisha hyrë në gjenet. E i kamberi, pa që Allah u qoftë me të, i tha, drejtoni radhët të uajë, sepse drejtimi i radhëve është nga falje e namazit. Falje namazin si namaz të lam të mirës, në mënyrë që të duket se je duke e paratë, Allahun, sepse nëse ti nuk e she, a i të she ty. Mos lakmo pas asaj që është në duart e njerëzve, e do jetosh i pasur. Ki kujdes, rruaj unë nga gjërat për cilat kërkohet falje dhe arsuetim. Falun këm, e nëse nuk mundesh, atëherë falu ulur, e nëse edhe kështu nuk mundesh, atëherë falu i shtri ranash. Vlera e namazit në gjemat e te i kalon namazin e falur në vetmi për 27 shkall. Namazin në gjemat është i barabartë me 25 namaze. nëse e falat të në vënd të shkret, ndërsa e plëtson në rukun dhe seqden, namazin ti do të arri vlerën e 50 namazëve. i dërguar i Allahut, gjatë së mundje së ti me të cilën, edhe kishtë ndëruar jetë vazhdimisht thoshte, kini kujdes në mazin dhe atë që e keni në duar të kini kujdes në mazin dhe atë që e keni në duar të uaja, këta e thoshte aqë shpesh, sa që nuk e lëshon të dot nga gjuha e ti. pes namazet dhe gjumaja deri në gjumane ardhme, shlyen gjdo gjënë me styre nëse shmangen nga bimet e mëdha. Faluni, ashtu si më keni parë mua duke u falur. Kini kujdes namazin e natës, sepse namazin natës është qëndres e të mirëve që ishin para jush. Namazi i natës është afrim për ju të zoti juaj, është ndales nga mëkati, është shlyri e mëkateve si dhe largim i sëmundjes nga trupi. Sprovën e njeriut me familjen e ti, në pasurin, në fëmijet dhe në fqinjën e vetë, e shlyën agjerimi, namazi, zekati, sadakaja, si dhe të urdhëruarit për të mirë dhe të ndaluarit nga e keqja. I dërguar i Allahut, kure përfundon të namazin, tri herë kërkon të falje. E pas i thoshte, Allahu him, ti je pache, dhe nga ti rjedh pacheja. Bekimi qof në ty, o po se i madhëris dhe i bujaris. si të mos e rëndoja u metin tim, do të urdhëroja që të përdorë mizvakun për gjdo në masë. Si njerëzit të adinin vlerën e e zanit dhe të radhës parë, ata nuk do të kishin mbetur pa hedhë shortë, se kush do të thire zanin dhe kush do të ullet në reshtin e parë. E si kur të se qfar vlerë ka shkuar ja herdhë në gjami, Do të bënin gara E si kur të dinin se që vlerë Ka namazi i jacis dhe i sabahut Ata do të vinin gjemi Qofte dhe rëshqitazi Nuk ka namaz më të rëndë për hipokritët Se namazi i sabahut dhe i jacis E si kur të dinin se që ka kanë to Do të vinin gjemat Për këto dy namaze edhe rëshqitazi për pak që nuk urdhërova të falet namazi, e atë ta u dheqë njeri nga ju, ndërsa unë me disat të tjerë që kishim drutë në ndezur, të niseshim drejt shtëpive të njerëzve të cilët nuk gjindëshin në namaz për të falur me gjemat, e të atë dijnim shtëpit. Shembuli i pes kove të namazit është si kur shembuli i një lumit të rjethëshëm dhe i pastër para derës e njerit për jushë, në të cilin a i lajt pës her në ditë. Hasani, trasmetua si hadithit, tha, nuk do t'i mbetej kur farë në dytësie. Si kur t'i ishte një lumë para derës e njerit prej ushë, në cilin a i do t'i lajt shdo ditë nga pës herë, a do t'i mbetej në të në dytësi? Than, nuk do të mbetej kur farë në dytësie. A i atëhere tha, ky është shembuli i pes kovët namazit, Allahu me faljen e namazeve u ashlyen më katet. Kusha rin një rekat të namazit të gjumas, leta falat të që i kam betur. Kusht do që u prin njerëzve për namazë dhe e qëlon kohën e namazit, për të dhe për ta do të ketë shpërblim, njerëzve dhe shkurton dhe lëshon diq nga kjo, bara i mbetet ati që i prin, e jo njerëzve. Kush shparë sy e i lë tre kote në mazit të gjumas pa falur, do të shënohet se është tek hipokritët. Kushe lë namazin e i kindis, i humb e tër puna e tij. Kur ndonjëri nga ju do të dyshojë se i ka falur 2 apo 1 rekat, le të veprojë sikur të ketë falur 1. Kur të, të dyshojë se i ka falur 2 apo 3 rekate, le të veprojë sikur të kishte fal 2 e kur të dyshoj se i ka falur 3 apo 4 rekate, letë dhe proj si kur t'i kishtë falur 3 kështu që dyshimit jetë në shtojtës. Pastaj letë vazhdoj të falë atë që i kam betur nga namazi. Pastaj derisa është ulur dhe para se t'ja për selam të përfundoj namazin, leti bëj dy se gjde. Ku shfal një rekat namazit sabahut, e pas ati rekat i lindë djeli, leta plëtsoj namazin e sabahut. Kush e fal namazin e jacis me gjemat është si kura i që gjysmën e natës e ka kaluar në namaz Ndërsa i që e fal namazin e sabaut me gjemat është si kura i cili gjatë tër natës është falur Kush falet natën e kadrit duke që një bindur në besimin islam dhe duke shpresuar shpërblim nga Allahu, do t'i falen nga bimet e ti të më parshme. kush haron faljen e ndonjë namazi, le ta fal atë në momentin kur i kujtohet. Nuk ka kefaret kompensim për atë që e ka veç kësaj, faljes në kohën kur i kujtohet. Kush haron faljen e ndonjë namazi, le ta fal atë në momentin kur i kujtohet, sepse Allahu thotë: "Dhe falë namazin" për të më kujtuar mua. muezinit i falet aqësa i arin zëri i ti, ndërsa shpërblimi i ti është si kur shpërblimi ati që është falur me të. I dërguar i Allahot ka ndaluar që të falet namaz pas namazit sabaut deri sa të linë djeli, si dhe pas namazit e i kindis deri sa të përndoj djeli. Nuk është i plot namazi njeriu i cili kur falet nuk e drejton shpinën e tij gjatë rukus dhe secdes. Nuk është i pranuar as namazi i cili është falur duke qenë njeriu i papastër. As sadakaja e cila është dhënë nga pasuria e fituar me të padrejtë në mënyrë të palejuar. nuk ka namaz, nuk është e preferuesh me falja, para ushtimi të shtëruar e as duke u shtërnguar, duke e ruet u rabdesin nga prishja. O njerëz, përhape një selamin, jep një ushtim, mba një lidhjet familjare dhe falu një kur njerëzit flejnë, kështu do të hynin gjenet me selam. Leti fal njerzit. Letu bëti imam a i cili është më i ditur që më shumë dhe më mirë lexon mbi librin e Allahut. E nëse janë të njëjtë në lexim, atëherë ai i cili është më i ditur për sunetin. Nëse edhe në këtë janë të njëjtë, atëherë ai i cili ka bërë hijret më parë. E nëse edhe në këtë janë të njëjtë, atëherë ai i cili është mëj më i vjetër me vite. As njeri nga ju let mos i bëhet imam ndon njeri u tjetër në pronën e ti, shtëpinë e ti, dhe let mos ullet në shtëpinë e ti në vendin i cili është saktuar vetëm për të zotin e shtëpis, përpos me lejen e ti. Gjamia Vendet më të dashura e kalahu janë gjamit, ndërsa vendet më të urejtura janë tregjet e atyre vendeve. transmeton e budheri. Allahu qofti i kënaqur me të dhe thotë, E pyeta të dërguarin e Allahut për xhamin e parë, e cila është ndërtuar në tokë. Ai më tha: Me zgjidhi harami, gjamia në mekë. Unë e pyeta, po pastaj cila? A i më tha, Me zgjidhi aksaja, kudusi dusi shërifi. Unë e pyëta, po sa ka pasur me styre? A i më tha, dyzet vite, pas ta je tër toka është bërë me zgjit për ty, kudo që të zëna mazi fale. Kur të dalë gëruaja për të shkuar në gjami, let pastrohet nga parfumi, ashtu si pastrohet nga papastërtia. Kur ndonjeri për jush hynë në gjami, let i fal dy rekate para se të vullet. Kur në njeri për jush hynë në gjami, let përshëndet pe i gamberin, pa që Allah të qoftë me të, let i dërgoj selam dhe salavat ati, e pastaj let thot, o zot, mi hap dyrë të mshirës të ndë, ndërsa kur të dal nga gjamia, let thot, o zot, Nga ti i kërkoj të mirat e tua. Lejoni gratë që ta falin namazin natër në gjami, namazin e sabahut, akshamin dhe jacin. Adhuroje Allahun si kur je duke e parë, ndërsa vetë vetën numuroje këtë vdekurit. Ki kujdes nga lutja e ti të cilit i është bërë e pa drejt, sepse lutja e ti është gjithsesi e pranuar. Mos e lë pa falë në mazin e sabau dhe në mazin e jatsis, përveç se me gjemat, sepse po të adini se që far kanë, do të shkonit edhe duke u zvaritur. Përgzoj ata të cilët në ersir shkoj në gjami, se do të kenë dritë të plotë në ditën e kiametit. Shtat personave nuk u ndërpritën shpërblimet edhe një jetë në jetën e varrit pasi të vdesin. Ati i cili mëson dikën dituri, kur sjell në ndonjë vend lumin, ujin. Ati që gropon në ndonjë pus, që mbjell ndonjë pemë, që ndërton xhami, që lë trashëgim librin, dhe ati i cili pas ti le një fmi, i cili lutet për të pas vdekje së ti. Shtat persona Allahu do t'i vendosë në njëhije e ti atë ditë kur nuk do t'ket tjetër hije, përveç hije së ti. Ata janë, u dhe heqësi i drejtë, i riu i cili është rritur në i badet të Allahu të madhëruar, njeriun zemra e cilit është e lidhur për xhamit prej kur del nga ajo e deri sa kthehet në të dy njerëz të cilët guhen e emër të Allahut në të janë bashkuar dhe në të janë dar. njeriu që vetmohohet në ibadet dhe meditim dhe ashtu në vetmi duke e përmendur Allahun sy të tij lutojnë Njeriu të cili e ka thirrur një grua me autoritet dhe e bukur, kurse i ka refuzuar duke i thënë, unë i frikësohem Allahut, njeri ju i cili ndan lëmosh fsheurazi, ashtu që dore e majtë nuk e di që ka jepe djatha. Kush ndërton një gjami me të cilën e dëshiron dhe e kërkon kënajsin e Allahut, Allahut do t'ja ndërtoj një të njejt ati në gjenet. ku shkon në mëngjes apo në mbrëmje në xhami, Allahu atij do t'i përgatisë vend në xhenet por çdo ardhje dhe vajtje.